Një studiuese e Universitetit të Harvardit ka disa këshilla për prindrit se si t'u pakësojnë kohën që harxhojnë fëmijët në rrjetet sociale. Këshillat ne sjell Greta nga Kubi. Esmeralda, mjekja dhe studiuesja Neha Chowdhury në Universitetin e Harvardit ka dhënë disa këshilla se si fëmijët të qëndrojnë dhe të harxhojnë më pak kohë në rrjetet sociale. Fillimisht që të arrihet kjo gjë, duhet edhe ndihma e prindërve dhe të rriturve. Fillimisht ju duhet të pyesni fëmijët se çfarë shohin në rrjetet sociale. Ju duhet të dini se çfarë interesi kanë fëmijët tuaj. Pra, a shohin video thjesht për kuriozitet, video interesante, video gazmore apo nga ana tjetër shohin postime dhe të cilat tallin grupe të caktuara njerëzish. Gjithashtu duhet të jeni të informuar nëse fëmijët tuaj kur janë të lumtur i përdorin rrjetet sociale apo kur kanë një problematik. Në mënyrë që ju t'i jepni zgjedhje alternative, si për shembull të takojnë miqtë të tyre, të dëgjojnë muzikë, të telefonojnë miqtë të tyre apo të gatuajnë së bashku me ju apo të kryejnë aktivitete të tjera së bashku me ju. Gjithashtu është momenti që t'i pyesni fëmijët, adoleshentët se çfarë efekte kanë rrjetet sociale tek jeta e tyre. Është shumë e rëndësishme të dihet se në rast se kanë hasur video apo postime të cilat kanë një përmbajtje me dhunë apo bullizuese, ti pyesni se si ndihen ata. Por po ashtu edhe ato postime të cilat kanë pamjen e imazhit perfekt të trupit të fëmijëve apo të adoleshentëve që vijnë nga blogerët apo nga influencueset, se çfarë ndikimi kanë të fëmijët tuaj, a ndihen ata keq për trupin e tyre? Në momentin që ju i keni pyetur për interesat e tyre lidhur me rrjetet sociale, është momenti të dini të pyesni ata se çfarë duan të ndryshojnë. Një pjesë e madhe e fëmijëve kanë dëshirë që të jenë të rëndësishëm në rrjetet sociale dhe i mbajnë llogaritë e tyre publike. Por a mos kanë një ankth apo një stres të shumtë nga këto llogari dhe është momenti i duhur që ata t'ju tregojnë që duan ndoshta të harxhojnë më pak kohë në rrjetet sociale, se duan t'i bëjnë llogaritë e tyre private dhe jo publike. Por po ashtu, shumë fëmijë i përdorin rrjetet sociale sepse nuk kanë një plan B ose një aktivitet tjetër. Ndaj është dhe momenti që nëse ju e identifikoni këtë gjë, të sillni një alternativë dhe një ide se si duhet ta kalojnë kohën. Pra është edhe hapi i katërt që t'i vendosni në zbatim ndryshime që të rinjt duan për sa i përket rrjeteve sociale, të ndihmoni ata të harxhojnë më pak kohë, si për shembull të vendosni disa orare konkrete, si për shembull 2 orë përpara gjumit nuk duhet t'i prekin. Nuk duhet ta prekin telefonin apo tabletin e tyre për të lundruar në rrjetet sociale apo në internet, të shtyni ata të bëjnë profilet e tyre private, por njëkohësisht edhe të heqin komentet të komentuesve në postimet e tyre, por po ashtu edhe të shmangin dhe të bëjnë blok atyre llogarive të cilat i bëjnë ata të ndihen keq.